Holanda ka ndarë 350 milion euro për municionet e aeroplanve luftarak F-16 dhe dronëve të avancuar të zbulimit të cilët do t'i dhurohen Ukrainës, kështu ka deklaruar ministra holandeze e mbrojtjes, ku ajo kishte shkruar për të solidarizuar me Ukrainasin. Ministria gjithashtu tha se me 150 milion euro do të blejmë raketa Tokajër që mund të lëshohen nga F-16, ndërsa pjesa tjetër do të shkojë për dronët e vëzhgimit. Danimarka, Holanda dhe Shtetet e Bashkuara shumë shpejt do t'i dorëzojnë Ukrainasve të parin nga 10 aeroplanë. Planët F-16, ministria holandeze tha se fillimisht danezët do të dhurojnë një aeroplan ukrainasve dhe më pas holandezët, shkruan Sky News. Kam shumë besim se ne do të fillojmë dërgimin e F-16 këtë verë, tha ajo, dhe shtoi se në gjysmën e dytë të vitit F-16 të holandez do të shkojnë në Ukrainë. Në total Holanda ka ndarë mbi 2.63 miliard euro mbështetje ushtarake për Ukrainën, që nga nisja luftës në Rusi 2 miliard euro të tjera do të jepen gjatë këtij viti.